Fakt, me qënë se jemi të te këqështjet teknologjike, SpaceX ka humbur kontaktin me raketën e saj Starship gjatë rihyrjes mbi oqeanin indian, të faktën këtë gjire ka thënë në një njëftim një një pikërisht kompania në një njëftim një për media. Por fluturimi i tretë testues u konsiderua ende i sukses, shëm pasi përparoj më teset gjdo testi më parë. Shëmania kozmike pa pilot unis me sukses nga baza e kompanis Boka Chica në Texas në orën 8.25 më të mëngjesit të sotëm në kohën reale. Uh, Raketa e lëshuar sot është raketa më rënd e rëndë e lëshuar në herë, me një peshë prej 85.000 kg në një lartësi prej 71 metrash. Raketa nga SpaceX e Elon Musk, duhet thënë, është duke u testuar, ndërsa kompania po për përpishet të u dhëtoj në hën madje edhe në Mars. Si sistemi më i fuqishëm i lëshimit i zhvilluar në njerë, Starship do tjetë në gjëndje të mbaj dhe në 100 njerës në fluturime dër me ko zjatje të plot, ka thënë kompania. Starship do të mundsoj gjithashtu dërgimin satelitor, zhvillimin e një baze në hën dhe transportin nga baza në tok, Pra nga hëna në tok, të pak të në kjy, është një oftimi që bënë kompania.